Mikrokredit Bank mbush 15 vjet në Kosovë dhe me 7 qershor ju mirë presim të mlidhemi të gjithë te Biblioteka Kombëtare në Prishtinë të bëjmë një festë të madhe nga ora 4 mbrëmje e deri në natën vonë. Mund të shihoni edhe performancën mahnitse me fishek zjarre të përcjellura me muzikë. Një ditë feste me Procredit Bank.